A të ka ndodhur ndonjëherë edhe ty kjo? I kushton një burri kohën tënde, vëmendjen, gjithë energjinë tënde dhe përsëri ai duket sikur po e humb interesin. Tërhiqet sikur të ishe vetëm një nga shumë të tjera. Dhe ti ndjen atë ndjesinë shpuese të pafuqisë, sa më shumë që jep, aq më shumë ai largohet dhe ti mbetesh e lënduar dhe plot me pikë pyetje. Ndoshta ke dhënë gjithçka për të qenë partnerja ideale e dashur, pasionante, mirëkuptuese. I ke dhënë vazhdimisht shanse të reja. I ke arsyetuar ftohtësinë emocionale, i ke zbukuruar mungesën e interesimit dhe i ke ngritur gjestet e rralla të tij në shenja të mëdha dashurie. Por asgjë nuk ka ndryshuar. Ai mbetet një mister afër, por kur plotësisht i yti. Sot, te mentalitat dhe poder, do të zbulosh një të vërtet brutale, një të vërtet që do të trondit themelin e kuptimit tënd për tërheqjen dhe do të ndryshoj përgjithmonë marrëdhëniet e tua me burrat. Dhe kjo e vërtet është egoja mashkullore, kjo qenie e ndjeshme dhe njëkohësisht e fuqishme nuk reagon ndaj fjalëve të bukura apo përpjekjeve të dëshpëruara. Ajo reagon instinktivisht ndaj asaj që ti e bën të ndjej. Dhe kur ti e di saktësisht se si dhe ku ti prekësh ato tela emocionale, kur e kupton psikologjinë e tij të thellë, mund të ndryshosh në mënyrë radikale perceptimin e tij për ty. Mund ta bësh të dëshiroj me një intensitet që e habit edhe atë vetë të mendoj ditë e natë, të kërkoj me një urgjencë që e mposhtë. Dhe e gjithë kjo, pa bërë as edhe një hap drejt tij. Jo, kjo nuk është manipulim i lirë për egoman. Bëhet fjalë për të kuptuar mendjen mashkullore nga një pozicion force, nga thellësia e psikologjisë dhe për të përdorur këtë njohuri në favorin tënd, me qetësi, prani dhe strategji emocionale si një grua vërtet e vetëdijshme për veten. Egoja e një burri funksionon ndryshe nga ajo e një gruaje mesatare. Gratë dëshirojnë të admirohen dhe respektohen për arritjet e tyre. Burrat, nga ana tjetër, në thellësinë e tyre dëshirojnë të ndihen unik, të pasvendësueshëm dhe të zgjedhur. Ata duan vëmendje selektive, konfirmim të vazhdueshëm tërheqjes dhe fuqie, dhe po shpesh edhe kontroll emocional mbi marrëdhënien. Brenda tyre fshihet një fëmijë i vogël i uritur për vlerësim, brenda trupit të një të rrituri që duket i sigurt në vete. Çdo shenjë admirimi e ushqen. Çdo shenjë nevoje ndaj tij i fryn më shumë egon. Prandaj loja humbet shihen për të në momentin kur një grua bëhet e parashikueshme, kur ai e di saktësisht si do të reagojë ajo. Por pikërisht aty, në këtë forcë të tij të dukshme, shihet thembrën e akilit dhe shansi yt më i madh strategjik. Ky është sekreti që pak e din dhe edhe më pak e zbatojnë kur ti me zgjuarsinë e një gruaje të vetëdijshme ndërpret atë rrjedhë të pandërprer të konfirmimit që ai pret dhe që shumica e grave ja japin në tabaka argjendi. Kur ndalon së qeni burimi i tij i parashikueshëm i admirimit dhe sigurisë, e lë atë emocionalisht në errësirë. Dhe ky vakum, kjo mungesë e papritur e pasqyrës së tij konfirmuese, zgjonte ai diçka të pabesueshme, nevojën urgjente për të marrë sërish atë ndjesi të veçantë që ja ke tërhequr në mënyrë të rafinuar. Aty fillon flaka e obsesionit. Çdo herë që e ndjek pasi ai është distancuar, çdo herë që e lut, i shpjegohesh tepër apo përpiqesh me dëshpërim të tregosh sa shumë të intereson, vetëm sa i fryn më shumë egon. Dhe një ego e fryrë, mbaje mend mirë, nuk dashuron. Ajo vetëm shijon pushtetin mbi nënshtrimin tënd. Është si kokaina emocionale, bëhet i varur nga ndjenja e superioritetit, por kur nuk ngopet. Do gjithmonë më shumë, por nuk do të respektoj kur më shumë. Në fakt, sa më shumë ta ushqesh këtë egocentrizëm, aq më pak do të vlerësoj, sepse ke treguar se je e gatshme të përulesh për të. Duhet të mësosh të thyesh këtë dinamik dhe të krijosh një të re, një kutije çmimi i paarritshëm, një në të cilën ai pyet veten vazhdimisht nëse i intereson ende ty, nëse ka ende ndonjë fuqi mbi ty. Si e arrin këtë? Si kalon nga ajo që ndjek në atë që ndiqet, me 3 armë vdekjeprurse psikologjike: mungesë emocionale, heshtje selektive dhe tërheqje strategjike. Burrat përkundër asaj që të kanë bërë të besosh nuk bëhen të varur nga stabiliteti i mërzitshëm dhe i parashikueshëm, siç e ofrojnë gratë e mira dhe të bindura.
Ata rrëzohen përballë intensitetit emocional, ngjitjeve e zbritjeve, sfidës që përfaqëson një grua që nuk mund ta lexojnë dhe kontrollojnë plotësisht. Mendo pak sa herë ke parë një burr që ndjek një grua që e trajton keq ndërsa injoron një tjetër që i ofron botën? Kjo nuk është mazokizëm. Truri i tij primit e lidh sfidën me vlerën. Ajo që është e lehtë për t'u arritur, nuk mund të jetë aq e vlefshme, kështu funksionon në vetdia e tij. Nuk po flas këtu për sjellje toksike apo drama të fabrikuara. Po flas për paparashikueshmëri emocionale të përdorur me zgjuarsi, për thyrjen e pritshmërive të tij. Kur, sa herë që ai tërhiqet apo bëhet i ftohtë, ti reagon me më shumë nevojë apo kërkesa, ai vetëm e humb më shumë interesin ose merr kontrollin total. Por nëse në momentin kur ai tërhiqet emocionalisht, ti largohesh me qetësi dhe vendosmëri me një qëndrim që tregon se jeta jote nuk rrotullohet rreth ti pa shpjegime, pa dram, atëherë ai përjeton një krizë të heshtur, por të fuqishme emocionale. Dhe pikërisht aty, e dashur, fillon obsesioni i tij. Çfarë bëra? Nuk i interesoj më ka zëvendësuar. Mendja e tij, e mësuar me kontroll emocional, del krejtësisht nga ekuilibri. Është sikur ti kesh ndryshuar rregullat e lojës fshehurazi dhe tani ai nuk e di më si të fitojë. Çdo burr dëshiron të ndihet i dëshiruar, kjo është një nevojë e thellë. Por asnjë burr nuk do të ndihet sikur të ka të sigurt si të ishe një pronë e garantuar. E vërteta paradoksale është sa më e sigurt të ndihesh që e ke atë, aq më pak tërheq se je për të. Sa më i sigurt të ndihet ai që të ka ty, aq më pak investon ai në marrëdhënie. Është një rreth vicioz që mund të thyet vetëm kur e kupton. Fuqia në marrëdhënie nuk lypet, ajo rrezatohet. Si luhet atëherë kjo ekuilibër i imët, por shpërthyes, duke treguar interes të kufizuar dhe të dozuar. Po, tregoj që të ma gjeps, por kur që ke nevojë për të, apo që ai është qendra e universit tënd. Ndërprite kontaktin pikërisht atëherë kur ai pret më shumë në kulmin e një bisede të mirë, kur lidhja mes jush është më e forta. Bëhu ti ajo që mbyll telefonatën apo largohet e para. Lëre me dëshirën për më shumë. Kjo është një goditje mjeshtërore ndaj egos së tij dhe ndaj nevojës së tij për të mbajtur kontrollin. Mos i jep fuqinë të diktoj dinamikën e marrëdhënies suaj. Ti je ajo që përcakton ritmin. Ti vendos kur je e disponueshme. Imagjino këtë situatë, ai të dërgon një mesazh të dy kuptim nga ato mesazhe që mund të interpretohen në mënyra të ndryshme, ndoshta për të testuar reagimin tënd. Gruaja mesatare përgjigjet me pasiguri, kërkon sqarime, lutet për qartësi. Një grua e vetëdijshme, përkundrazi, tërhiqet. E lë mesazhin pa përgjigje për një kohë të gjatë ose i përgjigjet shkurt, neutralisht, pa treguar asnjë nevojë. Jo nga krenaria fëminore, por nga forca emocionale. Kjo përgjigje apo më saktë, mungesa e përgjigjes shkatëron gjithë strategjinë e tij. Ai llogariste në frikën tënde, por mori indiferencë. Shpresonte që do të kapeshe në grepin e tij, por ti as nuk e vure re që ai e kishte hedhur. Dhe kjo e trondit plotësisht, sepse nënkupton ai nuk ka pushtetin mbi ty që mendonte se kishte. Heshtja jote, kjo heshtje e qëllimshme dhe e kontrolluar, është një nga armët më të fuqishme dhe shkatëruese që mund të përdorësh. Do që ai të mendoj vazhdimisht, atëherë hesht pikërisht kur ai pret që të flasësh. Mos shpjego asgjë kur ai pret justifikime. Mos kërko miratimin e tij kur ai ta mohon. Thjesht tërhiqu qetësisht me një dinitet që e huton thellësisht. Heshtja ka një forcë që fjalët nuk mund ta arrijnë kurrë. Kur ai është mësuar me zërin tënd të vazhdueshëm, me shpjegimet e tua, me praninë tënde të parashikueshme, tërheqja jote e papritur krijon një boshllëk shurdhues. Dhe në atë boshllëk, mendja e tij mbushet me pyetje, me dyshime dhe më në fund me obsesion. Kjo ndjesi pasigurie, që nuk është provokuar nga ai, por e krijuar me zgjuarsi nga ti, e thyen modelin e tij të pushtetit. E çon jashtë ekuilibrit. E detyron të lidhet emocionalisht sërish me ty sepse papritur, me një thumbim në ego, ndjen se mund të humbas pa asnjë arsye të qartë.
Dhe pikërisht kjo ndjenjë e humbjes së pashpjegueshme mund ta shkatërrojë emocionalisht, e bën të mendoj për ty pa pushim dhe në mënyrë paradoksale fillon të dëshirojë më shumë se kurrë. Një burr mund të rezistojë mira argumenteve logjike, mund të injorojë qindra deklarata dashurie, por nuk mund të injorojë fuqinë që rrezaton një grua me orientim të qartë emocional. Një grua që nuk përkulet përballë tekave të tij, nuk reagon ndaj provokimeve të tij, nuk ka nevojë për miratimin e tij për të ndier e plotë. Prania jote duhet të rrezatojë vetë kontroll absolut, një heshtje e fuqishme që flet më shumë se mijëra fjalë. Një energji që është e drejtuar, para së gjithash, nga vetja jote, nga misioni yt, rritja jote, jo nga ai. Kur një grua ecën nëpër jetë me këtë siguri të pathyeshme, në trurin mashkullor aktivizohet diçka primitive. Ai e ndjen instinktivisht se ka përballë dikë vërtet të veçantë, dikë që nuk mund të zbutet me truket e zakonshme. Mbaje mend mirë një gjë, një burr nuk bëhet i fiksuar me një grua që i jep dashuri të pafund dhe pa kushte si një shërbëtore. Ai bëhet i fiksuar me një grua që është një enigmë elegante emocionale, një çmim që mund ta humbas nëse nuk përpiqet. Sa herë që përpiqesh ta bindësh se je një grua e mirë, se meriton vëmendjen e tij, se do të ishe një partnere e mrekullueshme, ti humb pushtet. I fryn egon dhe njëkohësisht bëhesh më pak tërheqëse. Është si ti thuash, të lutem, më vlerëso. Edhe pse nuk i thua me fjalë, ato fjalë dëgjohen në çdo gjest të dëshpëruar. Por një burr kurrë nuk do ta vlerësoj vërtet atë që ja kërkon vlerësimin në gjunjë. Ai vlerëson vetëm atë që mendon se mund ta humbas. Respekti, admirimi dhe dëshira e vërtet nuk lypen, ato fitohen përmes heshtjes strategjike, tërheqjes së kalkuluar, mungesës së qëllimshme të miratimit. Bëje ta ndiej qartë sa i madh është ndryshimi midis ta pasur ty, apo vetëm duke menduar se të ka dhe nuk të ka më. Bëje të shoh se jeta jote jo vetëm që vazhdon, por lulëzon pa të. Bëje të ndjej me një thumbim të vogël dyshimi dhe pendimi se ti me të vërtet e ke humbur interesin. Edhe nëse ti me urtësinë e një gruaje të vetëdijshme e vëzhgon të gjithën nga distanca me qetësi strategjike. Ky ndoshta është pjesa më e vështirë për shumë gra, ta lejosh ta shoh jetën tënde duke lulëzuar pa të. Por pikërisht kjo është ajo që do ta godasë më shumë. Kur ai kupton se ti jo vetëm që mbijeton pa të, por lulëzon se ti shkëlqen më shumë kur nuk je në hijen e tij, diçka brenda ti thyet. Kjo e godet egon e tij në mënyrën më të fuqishme, pa agresion të drejtë për drejtë, pa fjalë thyese, vetëm përmes indiferencës së kalkuluar dhe përparimit tënd të dukshëm. Mos ja thuaj me fjalë, tregoja me fakte të pamohueshme. Ngritu në çdo fushë të jetës tënde, fizikisht, mendërisht, profesionalisht, shoqërisht. Lëre të shoh ose të dëgjoj për ty duke dalë me njerëz interesantë. Pa mburje, thjesht duke jetuar jetën tënde plotësisht. Rrezato vetbesim dhe një tërheqje të parezistueshme aq qartë, sa ai ta kuptoj atje jashtë ka një det mundësish dhe ti nuk po pret pasivisht që ai më në fund të vendosë të vlerësoj. Investo te vetja, sikur të ishe projekti më i rëndësishëm i jetës tënde. Çdo ditë që nuk investon te vetja jote, është një ditë që i jep përparësi versionit të vjetër tënd, asaj që lutej për vëmendje. Vetja jote e re duhet të jetë kaq magnetike, kaq magjepsëse, kaq e mbushur me energji personale, sa që ai të mos ketë rrugdalje tjetër veç se të ndjej se ka bërë gabimin më të madh të jetës së tij, kur nuk të vlerësoj. Kur një burr ndjen se po krahasohet emocionalisht, jo sepse ti po e krahason drejt për drejt, por sepse ai ndjen se nuk është më e vetmja mundësi, nuk është më qendra e botës tënde, atëherë mendja e tij shpërthen. Atëherë lind ai dëshirimi i fortë për atë që nuk e zotëron më. Krenaria e tij e lënduar kërkon të rikthehet. Dhe egoja, që dikur ushqej rehat me vëmendjen tënde të vazhdueshme, bie në gjendje alarmi. Dhe një ego në alarm bën gjithçka për të rikthyer burimin e humbur të konfirmimit. Çdo marrëdhënie, edhe ato më kaotiket, më në fund bien në një rutinë, në një koreografi të parashikueshme. Ai bën diçka, ti reagon, dhe loja përsëritet derisa të bëhet e mërzitshme apo të çojë në largim emocional.
Detyra jote është ta thyesh këtë koreografi në mënyrë të papritur dhe të guximshme. Ai luan rolin e të paarritshmit, injoron mesazhet e tua, mos reago me frikë apo me lutje. Rri e qetë dhe përqendrohu te jeta jote. Të dërgon mesazhe të fshehta apo përpiqet të bëjë xheloze, injoroi me një elegancë gati fyese, sikur të mos kishin asnjë rëndësi për ty. Do të bëjë të ndihesh fajtore apo të fut emocionalisht në borxh, mos luaj lojën e tij. Përdor shantazh emocional të rafinuar, qëndro e palëkundur pa u justifikuar. Vjen tek ti vetëm kur i le verdis, mos u bë e disponueshme automatikisht. Në momentin që del nga ritmi i zakonshëm, kur ndalon së vallëzuari sipas muzikës së tij, ai humb kontrollin emocional ndaj situatës, dhe gati në mënyrë të pashmangshme fillon të vallëzojë sipas ritmit tënd, sipas tempos që vendos ti, me indiferencën tënde strategjike dhe fuqinë tënde të brendshme. Si të kishe marrë fshehurazi telekomandën e marrëdhënies suaj. Tani jeti ajo që vendos kur ka afërsi dhe kur ka distancë, kur ka dramë dhe kur ka paqe. Dhe ky ndryshim pushteti e trondit thellësisht, kur më në fund merr kontroll të plot mbi emocionet e tua dhe ndalon së kërkuari vëmendjen sikur të ishte oksigjen, ndodh diçka magjike. Gati si alkimia. Ai fillon të ndjej me një përzierje frustrimi dhe magjepsie se ti je gruaja e vetme që nuk mund ta kontrollojë emocionalisht, që nuk e kap dot me taktikat e tij të zakonshme. Dhe kjo e çmend, sepse në mendjen e tij ndoshta mësuar të dominoj gratë apo t'i mbështjell rreth gishtit, ai kontrollon të gjitha përveç teje. Dhe pikërisht kjo humbje kontrolli i aprish paqen e brendshme, krijon një tension djegës. Kjo pasiguri, kjo tension i pasgjidhur, është pikërisht ajo që e lidh në mënyrë obsesive me ty. Ti bëhesh një enigmë që nuk mund ta zgjidh, një këngë që nuk i del nga mendja, një mendim që e ndjek para se të flej dhe që është aty përsëri kur zgjohet. Jo sepse je dramatike apo konfliktuale, por sepse je e papërshkueshme, strategjikisht e largët dhe me indiferencë të llogaritur. Kujtoje gjithmonë këtë: një burr mund të rezistoj fjalëve të tua më elokuente, argumenteve më logjike, por nuk mund ta injoroj boshllëkun emocional që krijon ti përmes mungesës tënde strategjike. Indiferenca jote e kalkuluar e godet më thellë se çdo shpjegim. Mos e ndëshko me zemërim, mos i bërtit frustrimin tënd, mos i shpjego strategjinë tënde të re, kjo do të ishte si ta tradhtosh veten. Thjesht zhduku strategjikisht nga radari i tij emocional. Puno me veten sikur jeta jote të varej nga kjo, sepse, sinqerisht, në një farë mënyre varet. Gjatë këtij procesi të transformimit personal, ndodh diçka e jashtëzakonshme, jo vetëm që bëhesh më tërheqëse për të, por vërtet bëhesh më tërheqëse për gjithë botën. Vlera jote nuk varet më nga miratimi i tij. Lumturia jote nuk përcaktohet më nga kapriçot e tij. Vlera jote e brendshme nuk luhatet më me interesin e tij. Dhe kur ndonjëherë ndjen se ka ardhur momenti ose kur ai rikthehet me interes të vërtet dhe për kushtim të sinqert, ti kthehesh më e fortë, më tërheqëse dhe emocionalisht më e distancuar se kurrë. Kjo është kombinata vdekjeprurëse që e bën të ndjek, të ëndërroj për ty, të lidhet me ty pa kuptuar as vetë pse. Edhe kur ti tashmë je në një nivel krejt tjetër vetdije dhe fuqie. Nëse ja del ta bësh një burr të ndjej që nuk mund të kontrolloj, që nuk mund të parashikoj reagimet e tua, që nuk mund të ndihet kurrë i sigurt për ty, ti aktivizon të ai një nevojë të thellë, gati primitive dëshirën për të provuar se ende ka rëndësi për ty, ndoshta edhe më shumë nga ç'mendon. Ti bëhesh një prani e përhershme në mendjen e tij, jo vetëm një tjetër grua në listën e tij. Bëhesh një obsesion i heshtur, një mister që nuk mund ta lër pas, edhe kur përpiqet të injorojë. Kjo, e dashur, është fuqia e vërtetë. Fuqia e një gruaje që ka mposhtur mendjen e saj dhe me të, edhe dinamikën emocionale. Dhe tani vjen pika më e rëndësishme nga të gjitha kur arrin këtë nivel të fuqisë personale. Kur zhvillon këtë zotërim emocional, atëherë nuk ka më rëndësi nëse ai dashurohet me ty apo humbet në ty.
sepse ti ke gjetur diçka shumë më të vlefshme se sa obsesioni i ndonjë burri, forcën tënde të patundshme, vlerën tënde të pakushtëzuar dhe aftësinë tënde për të ndërtuar jetën që vërtet e meriton. Mbaje mend një gjë thelbësore, nuk ke pse të detyrosh asgjë dhe as të lypësh vëmendje nga askush. Magjia e vërtet, fuqia e vërtet, qëndron në të qenit emocionalisht e dëshiruar, në të qenit ajo grua që me urtësi dhe strategji le hapësiren që ai ta ndjej mungesën tënde, ta kuptoj mundësinë reale të humbjes sate. Pikërisht kjo ndes automatikisht dëshiren të ai. Ai fillon të pyes veten, të analizoj sjelljen e tij, të kërkoj, të ketë nevojë për ty dhe kjo, pa bërë ti as edhe një hap drejt tij. Dhe kjo dëshirë e vërtet, e lindur nga reflektimi i tij i brendshëm dhe nga egoja e lënduar, është ajo që e shtyn drejt obsesionit, drejt nevojës së përhershme për miratimin, vëmendjen dhe praninë tënde. E përsëris, sepse është thelbësore që ta përvetësosh mirë, kjo nuk është manipulim. Është kuptimi i thellë i funksionimit të egos mashkullore dhe në përgjithësi të egos njerëzore. Është vendimi për të mos e ushqyer më këtë ego me nevojën tënde, me nënshtrimin tënd dhe me sjelljen tënde të parashikueshme. Është psikologji e zbatuar. Është njohje e modeleve emocionale dhe zgjedhje e vetëdijshme për të mos ushqyer më modele toksike, por për të aktivizuar ato të shëndetshme. Ti nuk je ajo që duhet të dëshmoj vlerën e saj vazhdimisht. Ai duhet të ndjejë thellë se mund të humbas nëse nuk të vlerëson, nuk të respekton, nuk investon në lidhjen tuaj. Dhe kur ai e ndjen këtë, kur egoja e tij ndjen goditjen e indiferencës sate të kalkuluar, të heshtjes strategjike, të mungesës së qëllimshme emocionale, vetëm atëherë do të fillojë të kërkoj me një urgjencë të re, të vlerësoj vërtet, të lidhet obsesivisht me ty. Por deri atëherë, ti do të jesh tashmë në një nivel krejt tjetër, në një nivel të vetëdijes dhe fuqisë së brendshme, ku obsesioni i tij nuk të përcakton më.